dhe ne shkëmbejmë informacionin me këforin, sepse jemi më shumë të pranishëm se sa edhe vetë këfori. Unë nuk kam informacion të tillë për ndonjë një përgatitje të ndërhyrjes së këforit, kam biseduar dje edhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg, edhe me zëvendës presidentin e Komisionit Evropian dhe përfaqësuesin për politikë të jashtme dhe të sigurisë, zotrin Borrell. Jemi të hapur për bisedime, qysh kur i kanë kërkuar bisedime të hënën e 20 shtatorit, ne kemi qenë të gatshëm të udhtojmë në Bruksel, bisedimet janë refuzuar nga Beogradi, dhe tash jemi të gatshëm. Në çdo moment që organizohet takimi, ne do të shkojmë në Bruksel, ndërka që komandanti i përgjithshëm i këforit po ashtu është në kontakt edhe me kryetarët e komunave në veri të Ibrit dhe është i interesuar edhe ai që situata të deeskaloj për kunder disa nxitjeve që na vinë nga fqinji ynë verjor dhe në këtë mënyrë të rikthehemi në paqe e në siguri të plot. Komunikimin, kontaktet, bashkëpunimin e kemi jo të përditshëm, por nga një herë edhe për çdo orë. Prandaj i ftoj të gjithë qytetarët për qetësi dhe për durim, sepse institucionet janë duke e kryer punën pa asnjë defekt dhe pa asnjë dështim.